Leonora Jakubi është një këngëtare shumë e dashur për publikun. Leonora u bë pjesë e skenës në moshë shumë të re, dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbizi shqiptar. Leonora Jakubi vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, me postime të ndryshme. Leonora së fundmi ka zbuluar një video ku shfaqet e rregulluar bukur. Mirë po trupi i saj i mbushur me dukat merr gjithë vëmendjen. Kujtojmë që Leonora Jakubi, një si femër, shumë e talentuar edhe në këndim.